Një shkencëtar i njohur dhe shumë i respektuar në Pekin, Zhang Tongjie, u shpreh se ndoshta jashtëtokësorët na kanë dërguar një mesazh dhe në të ardhmen mund të kemi nevojë për ndihmën e tyre. Ai shtoi se janë gjetur gjurmë të mundshme teknologjike të një qytetërimi jashtëtokësor në një sinjal radio nga hapësira. Astronomët kinezë që punojnë me radioteleskopin FAST, më i madh dhe më i fuqishëm ndërtuar ndonjëherë në tokë, përshkruan zbulimin e tyre për një seri impulsesh që vinin nga një galaksi shumë e largët. FAST është akronimi për teleskopi sferik me një hapje deri në 500 metra. Ka një plak të vetme me diametër 500 metra, një zonë që mund të strehojë rreth 40 fusha futbolli. Ky sy në universin mbiquajtur syri i qellit nga komuniteti shkencor ndodhet në Guizhou, një provincë kineze jugperëndimore dhe është ndërtuar duke rrafshuar një mal. Ndër misionet që janë besuar teknikëve të teleskopit Mega Radio është SETI, një akronim për kërkimi për inteligjencën jashtëtokësore. FAST ka qenë aktiv që nga viti 2016 dhe në vitin 2020 sinjalizoi dy seri shpërthimesh të shpejta radio, shpërthime të shpejta dhe të përsëritura të radios që besohet se vijnë nga një burim rreth 3 miliard vite dritë nga toka, sipas agjencisë kineze të lajmeve. Në fillim të këtij viti, një sinjal i ri përsëritur nga një burim radio konstant i formuar nga pulse elektromagnetike me brez të ngushtë u kap duke vëzhguar dhe dëgjuar ekzoplanetet, trupat qellor që rrotullohen rreth një ylli në sisteme të ngjashme me atë diellor. Sipas shkencëtarëve kinezë, çdo gjë vjen nga një nanogalaksi që nuk ka metale, por duhen më shumë hetime dhe më shumë kohë, sipas profesorit Zhang Tongjie, i cili drejton projektin FAST dhe ekipin e kërkimit jashtëtokësor në departamentin e astronomisë në Pekin. Astronomi kinez pohon se universi është mjaft i gjerë për të gjithë, njerëzit dhe jashtëtokësorët. Ai theksoi se kjo është teoria e tij për detin e errët dhe të thellë, për kërkimin për qytetërime të tjera aliene, duke shtuar se mund të mos jemi më në gjendje të mbijetojmë në tokën tonë një ditë, mund të kemi nevojë për jashtëtokësorë.